Mirë dita! Mirë dita! Si jeni? Mirë, ju si jeni? Erdëm në Voselne. Mirë, ja kini bo. Si kaloni, ku shkoni? Mirë. Po i kam hup kërët, lopët t'i kërkuj. A, kanë hum, pa? Po, i kam qajtë, sa vaj, që di në letë t'i shua, janë dërkunta, jo. Po si, jo. A do vim, pa, shë të dalin? Po, duhet dalin, si ti e në halal. A, shumë mim, parë si ju, ju ndaluam kështu. E ju nga fshati në Voselje? Po. Jetoni këtu? Po. Si kaloni dita në për to male? Po, mirë e kaloni, mirë, mirë jemi. Keni shumë lop? Këm një di lop. Di lop? Di vica, di vica. Di kol. Po. Në bizëm një. Edhe keni prodhim për aty, ha? Po. A ka gja? Po. A do vinë kam, ne? Do vini, do vini. Do vini. Shumë mirë, prej moti mereni me blektori? Jo, ka po, një 5 vjetë. 5 vjetë, ha? Po. Po ma për para qëfar keni ba? Kam punohen në Shkupë. Jashtë, po. Oh, qite. Shkup kam punuar. Shumë mirë dhe tani jeni kësi sërishëm, po. Ta. Gjemë të kanë shkujnë. Po. Jashtë unë me qakën këto këmi më njëllë. Bukur. Emrin si e patër? Idris. Idris, do t'i Idris. Ju përshëndes, kaloni sa më mirë t'i gjeni lopër, kuajt. Do shtë do t'i shojmë edhe ne rrugës tani. Falimendarës. Kalof si bukur. Përshëndes.